Zonja dhe zotrin, përshëndetje, ju përshëndesim nga studio televizionit publik Kosovës, edhe pak orë në ndajnë nga e djela kur do të votohet për kryetar komunash dhe për këshilltar në Asamblet Komunale në Republikën e Kosovës. Sonte në këtë studio kemi disa prej kandidatëve për kryetar të Prishtinës, ishte para parë, në fakt, qysh para disa javësh, ishin të ftuar të gjithë kandidatët dhe gati të gjithë e kishin konfirmuar që do të ishin pjesë e këtij paneli, por sonte mungojnë 3 prej tyre. Duhet t'i them fillimisht kush mungon, pastaj do t'i prezantoj ata që janë këtu, të cilët na kanë respektuar neve dhe publikun me pjesëmarrjen e tyre. Kryetari aktual i Prishtinës, që vjen nga lëvizja vetëvendosje, që është edhe kandidat edhe për një mandat, zoti Shpend Ahmeti, nuk ka ardhur me arsyetimin për shkak të këngës e minatorit krejt njëjtë, sepse në atë grup bën pjesë edhe një pjesëtar i menaxhmentit të lartë të Radio Televizionit Kosovës. Arban Abrashi, kandidati nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ka thënë që ka pas një agjendë të paracaktuar dhe për këtë arsye nuk ka ardhur edhe pse ka qenë i ftuar me kohë. Njëjtën gjë ka thënë edhe kandidati i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Arbe Vllahiu, i cili ka thënë se nuk ka mundur të vijë për agjendat e paracaktuara më herët. Sidoqë të jetë të ftuar dhe prezent në këtë studio janë zoti Lirak Qela, i kandidat nga Partia Demokratike e Kosovës. Mirë se erdhe. Mirë se vjen. Zoti Selim Pacolli nga Aleanca Kosova e Re. Mirë se erdhe. Mirë se vjen. Është zoti Amnit Çakmaku nga Partia Fjale. Mirë se erdhe. Mirë se vjen. Është zoti Shyqeri Bityçi nga Nisma për Kosovën. Mirë se erdhe. Mirë se vjen. Dhe është kandidati i Alternativës, zoti Rifat Deri. Mirë se erdhe. Mirë se vjen. Zoti Qela, nisi me ju, i thash arsyet pse nuk janë 3 kandidatë tjerë këtu në studio, nëse ke diçka për të thënë për këtë, apo të nisim fillimisht me prioritetet që kemi nga 2 minuta. Po, kisha dash pak të them me këtë punë, s'pak është dash debatit, filloj me atë këngë, bilet ja vlente, me që s'ka orë ta ndëgjojmë ne atë këngë. Unë besoj që ajo këngë e ka prek edhe Arbanin, sepse aty flitet për blinat që i ka hek Isa Mustafa prej sheshit që ka qenë një farë simboli i Prishtinës, ka pas këtë tjetër atmosferë me blinat në qendër qytetit, kështu që janë prek. Do të kush e ka mizën mas veshi është prek, po është edhe një nënçmim që i bëhet shikuesit, sepse qëllimi i këtyre debateve është ti ballafaqojmë argumenteve. Unë që vazhdimisht që 4 vite prej që është qeverisi e kom ftu vazhdimisht në debat, do nësa i fillim pa të thonë që unë nuk jam si Isa Mustafa, unë do me dalë në debat, sepse e respektoj qytetarin, a i posilët pikrisht si Isa Mustafa, nuk e di pse po frigot prej të vërtetave që po i themin e këtu, kështu që unë mendoj që është e pa drejt që po i bëhet qytetarit. Me gjitha të, ne kemi respektu juve edhe qytetarin mbi gjitha me paraqitjen në këtë debat. Nisim tash me komat, 2 minuta, zoti Qelej. Unë kisha dashtem që po përpiqem se për 2 minuta nuk mund të thuhet shumë. Prioritetet. Prioritetet kryesore, do me thonë, kanë bëjnë me fillojnë prej trafikut, i cili është një prej gjërave që kanë ngulfat qytetin e Prishtinës dhe që është pika më e dobët e Prishtinës, është para infarktit trafiku, gjithsesi mobiliteti. Pastaj ka të bëjë zhvillimi ekonomik që kemi parë një që është një faktor shumë i rëndësishëm, për këtë arsye kemi shpallë Gollakun si zonë biozonë, pra e cila do të investojmë 1.7 milion euro në bujqësinë organike, sepse kjo zonë i plotëson kriteret për qenë zonë organike dhe turistike, po ashtu e cila është një pasuri shumë e madhe, cilën nuk e zhvillon Prishtina. Me ndërtuesit, ne do të jemi bashkëpunëtor shumë të afër me ndërtuesit, sepse një qytet matet me atës sa është i ndërtuar, jo sa është i pa ndërtuar, si që ndodhët sot, por ne do të kërkojmë që ajo të shpërndahet në gjithandej dhe do të kemi zona me interes të veçantë të ndërtimit për të zgjidhur kaosin urbanistik, siç është kodra e trimave, për cilën ne kemi kërkuar vazhdimisht dhe më herët që të jetë ndërtimi të lartë. Pastaj po ashtu edhe Ajvalia dhe vendet e tjera, sepse mendojmë se duke u shpërnda Prishtina, pastaj ndikohet ka efekte shumë të tjera për rreth. Po ashtu para 2 ditësh kam prezantuar edhe një projekt që ka të bëjë me parkun e biznesit, ku prezent kanë qenë edhe investitorët konkret aty të cilët janë të gatshëm për të ndërtuar fabrikat, domethënë fjalë është për diku rreth 200 hektar në pjesën e Bërnicës, ku do të krijohen përveç fabrikave të reja do të jetë edhe panairi, i cili do të jetë i hapur në 50.000 metra katror, i cili do të jetë i hapur për 265 ditë, domethënë gjatë gjithë vitit, 365 ditë e vitit, dhe pjesa tjetër e banimit, e cila do të jetë kosto e përballueshme, domethënë si kompenzim që do të jetë kosto e përballueshme, kryesisht për çiftet e reja që kanë nevojë shumë për banim, ku me 120 dhe 150 euro do të paguajnë ratën mujore për 10 vite për të paguar banesën e tyre.
Faleminderit zoti Qele, zoti Pacolli, është koha juaj. Nëse keni koment për mos pjesëmarrjen e tre kandidatëve tjerë, pastaj me prioritetet. Nuk është kjo hera parë e cila shpërthillen qytetarët e Prishtinës duke mos marrë pjesë në debate, mirë po kjo çështje e tyre që ata vlerësojnë vetë, sigurisht që unë këtu nuk do të doja të lëshohesha në të. Mirë po është e sinqert dhe do të ishte e rrugës që të ishin ata pjesëmarrës. Mirë po nëse ne ju dukemi aty në të parëndësishëm këtu, besoj që të dielën verdiktin do ta japin qytetarët e Prishtinës dhe sigurisht që do ta marrin edhe dënimin. Me komac, 2 minuta. Faleminderit. Unë në programin tim ne shohim një Prishtinë urbane, një Prishtinë me trafik të lirë dhe modern, një Prishtinë me shkolla moderne dhe të sigurta me shëndetësi moderne, se cila familje duhet ta dinë se cili do të ishte mjeku i tina familjar me një transport ekologjik me mbi 600 vende parkingu dhe me hapësirat të shumta për të rinjet, për pensionerët dhe kategoritë të cilat janë me nevojat të veçanta, me një sallë multifunksionale, me një amfiteatr, me media center, me World Trade Center dhe me shumë buxhet, sigurisht që ne pretendojmë që brenda fatit 4 vjeçar ose mandatit tim 4 vjeçar ne të kalojmë buxhetin për 400 milion eurosh. Ne sot shohim një Prishtinë e cila sigurisht nuk do ta donte asnjë qytetar i saj që do të jetonte në të. Mirë po, kjo është aja që ne ballafaqohemi çdo ditë dhe sigurisht që brenda fatit tim Prishtina nuk do duket kështu, por Prishtina do duket krejt ndryshe dhe Prishtina do të jetë një vend i cili do të kishte zili dhe lakmi shumica e vendeve rajonale që jetonin aty dhe Prishtina nuk do të jetë shembull i askujt, Prishtina nuk do të jetë shembull ndonjë qyteti për rreth, po Prishtina do të ketë fizionomin dhe pamjen e vet më të bukur të mundshme. Kjo është ajo çfarë unë i premtoj qytetarët e Prishtinës dhe sigurisht që unë kam pas mundësinë dhe kemi plasuar idenë dhe vizionin tonë për Prishtinën nëpër media dhe besoj që sa unë të zbashku këtu do të kemi mundësi të shfletojmë ndoshta pikat e caktuara të këtij vizioni. Dhe unë besoj që të dielën do të jetë ky i vetmi program i cili do të përqafohet nga qytetarët e Prishtinës me kosh që të dalin nga kaosi dhe të dalin nga kjo mbyllje e cila nuk mund ndoshta as të frymojë lirshëm. Unë këtë e premtoj dhe zotojmë se brenda fatit tim 4 vjeçar do të kemi një Prishtinë ndryshe. Faleminderit zoti Çakmaku edhe për juve, e njëjta. Besoj që shpendamenti me të vërtet përgjatë këtyre debateve të cilat i kemi pasur e ka shpërfaq pa aftësinë e vetë qeverisëse dhe ajo me siguri ka qenë arsyeja përse ai nuk e ka pa të arsyeshme të jetë në debatet këtu, për shkak se edhe ma tutje ish shpërfaqur ajo pa aftësi, edhe qytetarët besoj që edhe këtë mungesë të tina do ta vlerësojnë në qatë vi dhe do t'ja dhojnë verdiktin me 22 tetor. Fillojmë me projektet tuaja, 2 minuta. Projekti jonë është gjithëpërfshirës. Ne si punë të pare kina bërë që kina kriju një vizion edhe një platformë për zhvillim afatmesëm edhe afatgjatë të Prishtinës. Dhe si pike parë ka qenë brendimi zonave të komunës së Prishtinës. Në këtë projektonin të qeverisës e kina përfshi pothuajse gjithë hapësirën e komunës së Prishtinës, sikur hapësinat e Gollakut, pjesën e Barilevës, Progovcit, me projektet të kapshme të cilat do të vendosin komunën e Prishtinës në faktor të rëndësishëm edhe bujqësor, edhe blektoral, edhe pemtar. Për pjesën e vjetër të qytetit, ne si partije kemi parapa që kjo ngulfatje të cilën e ka prodhue qeverisja pothuajse 18 vjeçare duhet të ndryshoj në pikë të parë në ndryshimin e politikave fiskale të cilat ekzistojnë në komunën e Prishtinës. Ato kanë qenë shumë degraduese për mundësinë e zhvillimit normal të komunës së Prishtinës. Pikë e dytë e cila do të ndryshoj, edhe ajo pothuajse në tanësi kanë me qenë planet urbanistike të cilat janë të miratuara, të cilat e kanë bërë një Prishtinë kaotike prej një pamje që jep një pasqyrë kinë se diçka po krijohet, deri te një degradim i plot i pjesëve tjera. E veçanërisht këtu ka qenë e atakuar pjesa e vjetër e qytetit, e cila me do projektet pa kuptueshme kanë pas tendenca të konservohen edhe të jepet një vlerë e cila realisht në Prishtinë nuk ekziston. Vlera Prishtinës së vjetër është eliminuar
në vitet 70-ta, prandaj edhe ajo qasje duhet të ndryshohet dhe të jepet një perspektivë zhvillimit më të hapshëm si të ndërtimtarisë, si të pamjes së Prishtinës dhe gjitha sferat. Faleminderit, zoti Bytyqi. Atëherë do të ndryshoja çështjen e komentit pjesa e parë, me lejen që sot plisat e kanë pas për vjetorit, ju uroj plisa për vjetorin e festimit të sonit këtu në Prishtinë, që të cilët na madhështojnë çdo ndeshje që luhet këtu në Prishtinë. Do të kaloj atë pjesa e programit. 2 minuta. Ajo që kemi prezantuar themi tani para shumicën e qytetarëve të Prishtinës, programi jonë është një program gjithëpërfshirës, ku ne kemi klasifikuar në 2 grupe, pra është pjesa e parë kemi emërtuar se ku humbur duhet kompenzohet dhe pjesa e dytë e programit tonë ka të bëjë me zhvillimin e kryeqytetit. Te pjesa e parë e programit përfshihet një program i veçantë, duke bazuar në gjendjen aktuale të cilën ekziston sot në qytetin e Prishtinës, ku janë marrë veçoritë edhe të gjendjes së qytetarëve të Prishtinës, ku përfshihet një Prishtinë sociale, sepse themi që shumica e qytetarëve në Prishtinë ka nevojë për përkrajjen e pushtetit lokal, konsideroj që të gjithë qytetarët, për në veçanti ata qytetarë që kanë sot një nevojë më të madhe, ata të cilët kanë nevojë për kujdesje sociale, ku ne do të krijojmë markete sociale që qytetarët do të kenë mundësi të furnizojnë produkte eksportes me çmime shumë të ulta që janë në treg. Pastaj kemi edhe çmime më të lira për studentë që do të pajisen me kartelet studentëve, kemi për trafikun urban çmime më të ulta për studentët, si edhe taksat e oficialive zero për gjithë qytetarët e Prishtinës. Pastaj do të kemi një qytet të pastër, ku kemi krijuar përshtu me secilin lagje projekte se si duhet duke një lagje e tyre e pastër. Kjo do të realizohet në bashkëpunim me qytetarët e lagjeve të caktuara. Një fshat të zhvilluar, pra një fshat e cila është lënë pas dore, po thuaj nga pushteti lokal. Ne kemi përgatitur qytetarëve ku në bashkëbisedim se secili fshat do ketë spaku një qendër të ndërtuar brenda fshatit, pra një kopsht ku mund të zhvillohet jetë sociale shumë më mirë se sa që zhvillohet aktualisht. Po ashtu do të kemi një rrugë të artistëve për herë të parë të emëruar në qytetin e Prishtinës, ku artistët tonë do të kenë mundësi që talentet e tyre ta shfaqin në rrugë, ku secili qytetar mund të shkojë dhe të frymëzohet nga veprat e tyre të mira të cilat ata dinë t'i bëjmë. Spitali në Prishtinës, në spitali që i mungon qytetit të Prishtinës, spitali aktual do të mbetet spitali i qytetit, ndërsa spitali i qendrës do të jetë në periferitë të Prishtinës. Faleminderit shumë. Zoti Deri? Faleminderit. Po kërkoj falje, po kem për fytit nëse zonis del. Ju kuptojmë, ditë intensive fushare. Alternativa si parti ka qasi ke ndryshe nga elektoratit të kryeqytetit. Kjo për arsye për dallim nga qeveritë deri tashme ne nuk premtojmë gjëra as projekte megalomane të cilat nuk mund të realizojmë. Për kurrnazi, e gjithë platforma jonë qeverise për kryeqytetin mbështetet në realizimin e nevojave reale të qytetarëve të Prishtinës, të cilat sigurisht janë të shumta përmes ofrimit të zgjedhjeve praktike, të cilat i kanë bërë ekspertë tanë dhe i kanë studiuar mirë. Në këtë kontekst, kisha dashur me përmend se alternativa ka të gatshme vetëm se projektet që në fokus ka zbutjen e papunësisë përmes formimit të fondit për ndërmarrje të vogla dhe të mesme, i cili dedikohet ekskluzivisht stimulimit të sektorit të rëndësishëm të ekonomisë së Prishtinës, edhe pse ai është anashkaluar nga të gjitha qeveritë deri tashme, stimulimi i inovacionit dhe i sektorit të teknologjisë informative përmes formimit të fondit adekuat që në fokus do të ketë rininë e kryeqytetit, e cila në këtë lëmi qëndron goxha mirë se sa gjithë rinia e vendeve rajonit. Pastaj, riorganizimi komplet i sektorit ose i drejtoratit të urbanizmit, gjithsesi thjeshtimi i procedurave të nevojshme që ndërlidhen me regjistrimin e pronave, qofshin ato private ose biznesore, përfshirë këtu edhe regjistrimin e tyre pa pagesë, ndryshimin e mënyrës së llogaritjes së tatimit të pronë përmes kategorizimit të zonave dhe për edhe vetë objekteve brenda këtyre zonave bazuar në shkallën e amortizimit të tyre. Përveç kësaj, ne natyrisht do të fokusohemi edhe në mbledhjen e donacioneve dhe granteve nga jashtë, në të cilën gjë nuk është marrë fort qeveria e deri tashme e Komunës Prishtinës. Në këtë kontekst, ja vlen të përmendim edhe modelin e qeverisjes në Gjakov, ku është në qeverisje alternativa me Mimoza Kusari Lila, ku është dëshmor se buxheti parapar komunal mund të rritet ndjeshëm me grante dhe donacione, natyrisht nëse ke projekte të qelluara të cilat kanë për synim ngritjen e misionit qytetare. Pra, modeli i Gjakovës do të aplikohet edhe në Prishtinë, e ne si alternativë sigurisht e dimë më së miri se si bëhet kjo. Faleminderit shumë. Zakonisht që në këto debate që kemi organizuar për këtë
muaj sa ishte fushata për zgjedhjet e parakohshme, është biseduar edhe për atë se çfarë është bërë dhe çfarë nuk është bërë. Zoti Qele, nisim me ju, po flasim për arsimin dhe shëndetësinë sepse ka pasur shpesh deklarime që në shëndetësi, sidomos ka pasur përparimet nda këto janë deklarimet e kryetarit aktual. Unë këtu shikues nderuar nuk mund ta bëj avokatin e asnjë prej kandidatëve që nuk janë këtu dhe secili prej zotërinjve që janë këtu marrin përgjegjësitë për ato çfarë i thonë. Flasim për shëndetësinë, zoti Qelaj, me nga 2 minuta sërish. Po, e para nuk ka qenë e vështirë që të jetë të veçohet me diçka, sepse në asnjë sektor nuk është punu, domethënë nëse dikun ka pas një avancim të vogël, mund të thuhet që është sektori më i suksesshëm. Këtë e kam thënë edhe unë disa herë që është sektori më i suksesshëm, por kjo nuk do të thotë që i ka arrit qëllimet ose ka kryer funksionin e saj si shëndetësi. Për shëndetësi më lejoni të përmendi disa shifra që flasin shumë për atë se çka është bërë në komunën e Prishtinës. Për administratën, për vit janë ndarë, domethënë naftë, benzinë për komunën janë ndarë 675.000 euro, kurse barna dhe materiale shpenzuese 408.000. Pra, krahasoni sa kanë investuar në luksin e administratës dhe sa për shëndetësi, për qendrat e mjekësisë familjare. Furnizimi me veshmbathje për komunën 192.000, kurse furnizimi me veshmbathje për qendrat QMF 68.000, pra 3 fish më pak. Materiale për zyre në komunë 613.000, kurse materiale për zyre shëndetësie 195.000. Shikoni çfarë kontrasti. Inventar për zyre për komunën 197, inventar për zyre në qendrës mjekësisë familjare 69.000. Pra ka qenë një diskrepancë, kjo tregon se s'ka qenë në sektor shumë i vëmendshëm, se ka pas përkrajin e kryetarit drejtoria dhe nuk ka pas ndonjë realizim. Kur e kemi çel temën e spitalit për ta ndërtuar, ne kemi kërkuar sa kemi qenë në asamble. Unë ka marrë një deklarat qesharake nga drejtori Arben Vitia, ku më ka thënë se qyshun me hapë spitalin kur mi punëson Ministria stafin. Do me për të ma shumë ka qenë rastishme kush i punëson stafin, se sa ajo që jep shërbimin, do me shërbimin që duhet ofru qytetarit. Dhe kjo është qasje që ka pas për shëndetësin. Sa i përket arsimit, arsimin përveç kiflet nuk di çka mund të flasim. Ne kemi pa disa këto ditë në vazhdim, shkollat janë gjendje të mjerueshme. Sot erdha nga shkolla e Mshirit dhe aty s'kishte as ndryshim, as kishte gjanat elementare, prandaj domethënë këtu për përfundoj me shëndetësinë do t'i rikthehemi arsimit. Zoti Pacolli. Mburja më e madhe e pushtetit aktual është shëndetësia. Shëndetësia. Unë sa kam informata, ne sot për shëndetësinë paguajmë ofër gjys miliard euro jashtë shtetit tonë vetëm për të shëruar qytetarët e Kosovës. Nuk do të shkoj aq lart, mirë po do të kthehen vetëm te çështja e Prishtinës. Unë nuk besoj se aq mirë kemi ne shëndetësinë në komunën tonë, përderisa gjithë qytetarët i kanë të vetmin se destinacion për të shëruar kanë Shkupin ose Matutje, Turqinë ose kudo diçka, dhe këtu sigurisht që qeveritarët nuk i kanë familjarët e vetë, ata qenë diku më larg, sigurisht ata kanë viza dhe dinë ku të qenë të shërojnë fëmijët e tyre. Ne kur flasim për qendrat e shëndetësisë familjare, të cilat janë mosem të shumta, mirë po kanë nëpër çdo lagjet e Prishtinës, asnjë nga ato nuk janë funksionale. Shumica nga ato ju mungojnë pajisje, shumica edhe prej tyre ju mungojnë edhe stafi teknik dhe profesional. Unë nuk e di se cila do të ishte mburrja këtu nëse flasim për shëndetësinë, kur dihet gjendja e tyre, shihet dhe këtë dinë më së miri qytetarët e Prishtinës në cilët kanë nevojë për to. Dhe çdo nevojë ata orientim të vetëm e kanë qendra klinike universitare, e cila është e stërngarkuar. Arsyetimi është që kushtet janë më të mira në qendrat e mjekësisë familjare në qytet sesa në ÇKUK. Nuk është e vërtetë, sigurisht atëherë pse do duhet të ishte e gjitha e mbien ngarkesë në qendra klinike universitare nëse do të ishte aq e mirë gjendja nëpër qendrat e mjekësisë familjare. Sigurisht kjo është indikacioni më i mirë, se nuk e kanë atë shërbim. Po të ishte ajo sigurisht që asnjë qytetar nuk do të kishte nevojë të ikte ndoshta për 50 kilometra nëpër Tollovinë, nëpër komunikacionin mbi ngarkuar shkon deri ose të rrezikon në shëndetin, dhe shkon deri në qendër klinike universitare. Pse ka nevojë për kodër streamave atëherë të shkon në qendër klinike universitare? Sigurisht që nuk i kanë kushtet. Atëherë ata janë të obliguar të orientohen deri në qendër klinike universitare, dhe si të tilla atëherë sigurisht që atje ka shumë mbi ngarkesë dhe nuk mund të marrin edhe shërbimet adekuate kur dihet që gjithë Kosova orientohen në qendër klinike universitare. Atëherë unë besoj që dhe uroj që të ishte mirë nëpër ato qendra të tilla familjare, mirë, por nuk është ashtu siç flitet. Dhe këtë di më së miri qytetarët e Prishtinës. Po. Zoti Çakmaku? Na besojmë se veprimet të cilat i kanë ndërmarrë qeverisja komunale në
lamin e shëndetësisë kanë qenë shumë, me thonë, kozmetike, për shkak se në esencë nuk kanë ndryshu kur gjë. Edhe këto e dëshmon vetë fakti për shkak se për kundraj gjithas ti proklamimi se kanë ndryshu diçka, ne sot ende në mjekësinë familjare nuk kemi shërbime specializante pas dite. Veçanërisht është e theksuar, për shembull, di që në shumë debate kryetari aktual i ka përmendur shumë se ekzistojnë 3 rengena në qendrat e mjekësisë familjare dhe shumicën ndodh që edhe QKUK-ja i udhëzon pacientat e vet që të shkojnë në qendrat e mjekësisë familjare të kryejnë incizime radiologjike. Mirë po në esencë ato mbasdite nuk punojnë. Domethënë rengenat në qendrat e mjekësisë familjare punojnë vetëm deri në orën 1. I kemi rastin e internistave, të cilat prapë edhe pse përkundër asaj që ekziston stafi në QKMF, internistat nuk punojnë masdite. Kështu që shumë shërbime të cilat i kanë nevojë qytetarët të kryjnë në qendrat e mjekësisë familjare në Prishtinë nuk kanë mundësi. Qendra e mjekësisë familjare nuk ka ultrazë. Edhe çdo pacient i cili dëshiron të bëjë një ultrazë duhet udhëzohet prej QKMF-s në qendrën e diagnostifikimit, edhe aty puna e parë që ndodh aty jepet një afat 1 muaj ditë pritjeje derisa t'i vjen radha që të bëjë një incizim me ultrazon. Domethënë gjendja me të vërtet sa i përket shërbimeve shumë çalon prej të dëshiruarës, është bo një infrastrukturë, po s'është e mjaftueshme për shkak se infrastruktura në vetveti nuk e kryen atë shërbim, po duhet të ketë edhe profesionalistë. Mundoni të tregoni se çfarë do të bëni ju për shëndetësinë? Janë minuta to zot Viti. E para çka duhet të theksojmë, nëse nisim nga gjenda çfarë ka qenë qendrave të mjekësisë familjare, kemi një ndryshim, është një shërbim diçka më e mirë në krahasim me të kaluamën. Pra kemi shërbime të cilat mirën shumë më mirë, për arsye se është bërë një menaxhim më i mirë gjitha qendrave familjare. Mirë po, nuk është që fare ish dashur të jetë një qendër familjare në Prishtinë, në veçanti kur kemi të bëjmë me mungesën e spitalit të Prishtinës. Nëse kemi një mungesë spitalit të Prishtinës, minimumi këto qendra familjare mjekësore është dashur të jenë të pajisur shumë më mirë se sa që kemi aktualisht dhe qytetarët e Prishtinës të kenë mundësi të marrin shërbime të ndryshme brenda këtyre qendrave familjare. Realisht kemi shërbime të varfra që sot mundën qytetarët e Prishtinës të marrin brenda këtyre qendrave. Dhe ndryshimi ajo që duhet bëhet, duhet kemi më njëherë një intervenim të pajisjeve që duhet të shtohen në këto qendra familjare dhe të shtohen edhe kuadrat specialistë që mund të punojnë në një orar shumë të gjatë. Normal që në përgjithësi shëndetësia ka mungesë të kuadrave në Kosovë, por konsideroj që qyteti Prishtina duhet të jetë një shembull që këto kuadra mund të punojnë në qendrat familjare dhe mund të ofrojnë shërbime shumë më gjatë se sa që tani për momentin ka mundësi qytetari i Prishtinës të shfrytëzojë këto shërbime. Por zgjidhja përfundimtare konsideroj që duhet të jetë spitali i qytetit, por një spital që Prishtina duhet ta ketë sepse pothuajse vetëm një qytet që nuk ka spital dhe po flasëm ashtu për këtë qytetin. Kjo do ta lehtësonte pastaj marrjen e shërbimeve, sepse shërbimet që janë në nivelit më të lartë mund të mirën në spital dhe këtu qendra aktualisht pastaj shumë më lehtë do të kryejnë shërbimet e tyre. Unë konsideroj që një buxhet i tillë ka mund të realizohet edhe të pajisim këto qendra familjare me pajisje më të mira, më moderne, po njëkohësisht edhe të mendohet për një spital të qytetit. Ne si në program tonë kemi të menduar që spitali aktual i cili ekziston, pra të qëndrohet në spitalet qytetit, ndërsa që ku jetë televiz në një pozicion tjetër, ku mundet pastaj me buxhetin e Kosovës të ndërtohet, apo me ndonjë kredit tjetër të butë, mund të ndërtohet si qeveri jashtë territorit Prishtinës. Faleminderit. Sa i përket shëndetësisë në komunën e Prishtinës, me të vërtet ka pas pak përmirësime, ka pas mjaft përmirësime, për këtë e përgëzoj Arben Vitin, cili ka punu aq sa ka mujt për përmirësimin e këtyre shërbimeve. Por një problem tjetër që sheshe alternativa këto është sepse sistemi i shëndetësisë në Kosovë, e njëkohësisht edhe në Prishtinë, është një sistem vertikal, i cili është në mënyrë vertikale i vendosur, në alternativa mendon të ta shtri në mënyrë horizontale. Pse bëhet kjo? Sepse ne, për shembull, në Veterik, ku banoj unë, për 4 vjet kemi pritur të ndërtohet një qendër e mjekësisë familjare. Jo s'po gjojnë atë tokë, jo s'po bëjnë këto, unë kam kontakte direkta me Arbenin,
nuk ka qenë puna këtë Arbeni, po këtë ka qenë puna të urbanizmi për çata, edhe nuk ka mujtë më ndërtu qendra mjekësisë familjare në Veterek. Besoj se në udhëheqjen e alternativës në këto 4 vite të ardhshme edhe ajo do të kryhet. Edhe në Veterek, edhe në pjesën tjetër të rrugës e cila ka shkon ka Kalabria. Gjithsesi, ne në programin ton të shëndetësisë e kemi krijimin e spitalit të qytetit, krijimi së paku një qendre të re mjekësisë familjare në shërbim 24 orë. Me sa dione, asnjë qendër e mjekësisë familjare në komunën e Prishtinës nuk punon 24 orë. Me sa dione, qendra kryesore? As ajo nuk punon 24 orë. Ku do të kryen shërbimet bazike, laborator, mjek të përgjithshëm, pediatër, stomatolog e tjera, të cilët do të punojnë 24 orë, domethënë normali. Lehtësimet në pagesa dhe kontrollat të ndryshme dhe të krijohet partneriteti me organizata të ndryshme në sensibilizimin dhe edukimin e popullatës me qëllim të promovimit dhe të paradalimit të smundjeve. Ku këtë alternativa, këtë pikë e sheh mjaft të rëndësishme, gjithmonë është më mirë për me parandalu se me mjeku. Kjo është ajo pjesë ku ne do të përqendrohemi mjaft me organizata të huaja ndërkombëtare, do të bëjmë seminare. Mirë, faleminderit. Zoti Qele, do të flasim tash për arsimin. I kemi parë edhe ato çfarë i ka thënë pushteti aktual, vizita sistematike shëndetësore nëpër shkollat Kosovës, shujt falas e gjëra të tjera. Çfarë mendoni ju që është bërë dhe çfarë ju do të donit ose çfarë ju planifikoni të bëni me sistemin e arsimit në Kosovë, por do ta shkurtojmë pak kohën që në mënyrë që ta kemi debatin në dinamik. Nga 1 minutë e 30 sekonda. Falë vetëm kur po na pyet çka është bërë, çka nuk është bërë, po na orienton debat me thonë çka nuk është bërë, sepse tash ata shpalosim çka është bërë, as çka nuk është bërë, sepse janë dy tema të ndryshme. Jo, nga ajo çfarë nuk është bërë, çfarë do të bëni ju? Po, okay, natyrisht hapi i parë që duhet bërë është ndërtimi i shkollave të reja. Çka ne i kemi parapar 3 shkolla të reja, sepse shkollat tona ende janë të mbigarkuara dhe ne donim ta shndrojmë domethënë mësimin në një ndrim, sepse ajo garanton edhe me numër më të ulët të nxënësve në shkollë, sepse kjo garanton cilësitë mësimit, garanton edhe siguri për ata nxënësa, mirëmbajtje të objektit, që është problemi kryesor në këto vitet e fundit dhe në vazhdimsi prej pas luftës, pra kjo është problemi kryesor. Ajo me çka merremi ne, çka do të merremi si komunë, sepse kurrikulat i krijon Ministria e Arsimit, është aktiviteti jashtëkurrikular, ku ne do të nxisim aktivitetet sportive, ligat sportive për nxënësat e shkollave, pastaj domethënë aktivitete tjera, garimi në dije, në kulturë. Do të merremi me sigurinë e nxënësave, që është një çështje shumë shqetësuese, pra siguria në shkolla është një prej problemeve më të mëdha që ka arsimi ynë. Ndërtimi 3 qerdheve, po ju përkujtoj që qerdhet me bazë në komunitet, siç i kanë thënë, të gjitha janë të jashtëligjshme dhe për cilat dikush duhet ta paguajë domethënë para drejtësisë, sepse është dhënë prona publike kundër ligjshëm OJC-ve, ku në disa raste janë edhe vetë asamblesë dhe vetë vendosjes themelues të aty në OJC-ve, për çka janë shpenzuar mjete kot dhe në mënyrën jo të rregullt ashtu si duhet. Kjo është domethënë pak a shumë hapi parë që duhet bërë ne si në fushën e arsimit. Po, shkollat e qytetit e Prishtinës janë të stërngarkuara dhe kjo është bë sigurisht edhe me vlerësimin e një institucioni për vlerësimin ose nivelin e arsimit në vend, PISA që ishte, ne vendosimi diku në vendin e fundit, në glob ndoshta, dhe sipas kontakteve që kam pasur nëse komunikime me qytetarët e Prishtinës, ka shkollë në komunën tonë që ka lënë numrin e 47 nxënësave në një klasë, që është absurd i llojit vetë që ne sot në shekullin 21 të ballafaqohemi në çështje të tilla. Mos flasim më për sigurinë në shkolla, komunikimi prind shkollë, mungon mjeku në shkollë, janë rreziku i fëmijëve deri në shkollë, është ballafaqimi direkt i fëmijëve kur dalin për shkollës direkt në komunikacion. Janë çështjet të shumta të cilat sot do përkupojnë primin kur i dërgon fëmijën në shkollë. Sigurisht që këto janë të gjitha ne që duhet të parandalojmë në ditët e para të qeverisës tonë në qytetin e Prishtinës. Dhe sigurisht që do t'i ofrojmë këto zgjidhje, ne pretendojmë që të ndërtohen minimumi edhe 7 shkollat e tjera për t'i plotësuar kërkesat e qytetarëve të Prishtinës dhe janë 2 shkollat e mesme të cilat ne kemi ofruar, njëra në lagjen e Herticëve në kodrën e Trimave, ku dihet që në vitet e kaluara, në vitin 90 ishte edhe baza e mbrojtjes dhe vazhdimin e shkollimit shqip në këtë qytet. Dhe një tjetër në shkollën në pjesën tjetër të qytetit që do të ishte lagja e Kolovicës, dhe aty sigurisht që mungojnë dhe kjo ne pretendojmë të shkarkojmë edhe shkolla tjera të mesme në qytet. Faleminderit.
Shqyqa, po që se dëshirojmë të kemë një shoqëri të avancume, që detyrimisht duhet të kemë edhe një arsimim të mirë. Sot, qasja kryesore e Partisë Fjala është në reformimin e sistemit arsimor, veçanërisht në shkollat e mesme, për shkak se me të vërtet ato sot shkollat e mesme prodhojnë vetëm kandidat për universitete, ndërsa për treg punës nuk prodhohet kurrë. Sot, për shembull, një elektroteknik i cili e kryen shkollën e mesme nuk din ta lidhë një qark më të thjesht elektrik. Qëllëndo profil të cilin e marrën prej shkollave të mesme sot nuk prodhojnë faktikisht fuqi punëtore për treg. Dhe ne mendojmë se pa vepruar në këtë drejtim, nuk ka mundësi të avancimit të arsimit, veçanërisht të, dhonjës një perspektive aty në njerëzve të cilët e kryjnë shkollën e mesme dhe kanë mundësi me njerë më kyç në treg pune. Ne planifikojmë që mrena shkollave të aktivizojmë punëtori të ndryshme, edhe plani i cili është plan gjithë përfshirës, do të ketë mundësin që gjitha këto profile të aktivizoj edhe të bëjnë një loj, do t'ja jep mundësin që praktikisht gjithat njohuri të cilën e merë, si ata që mësojnë arsimin bujqësin, si ata elektroteknik ose mekanik, të gjithë do t'a kenë mundësin që praktikisht ta provojnë vetën në ato sferat të cilat i ka. Zoti Bytyqi, kjo mund tjetë edhe fusha juaj me që drejtoni dikasterin e arsimit në nivel qeveritar. Padyshim, gjëja e parë dhe shumë e rëndësishme që duhet bëhet në Prishtinë lidhur me shkollat, kemi të bëjmë me mënyrën e administrimit të shkollave, sepse ligji mundson mjaft kompetenca për shtetet lokale që shkollat të administrojnë në mënyrën sa më të mirë, që cilësia në përgjithësi në shkollat të ngritet. Kjo gjëja e parë që duhet bëjmë. Gjëja e dytë është ndërtimi i shkollave patjetër, sepse sot shkollat janë të mbigarkuara dhe kena mungesë të godina shkollore. Kjo duhet realizohet, ne kemi dëshmuar se mund ta bëjmë. Me komunën që qeverisëm kemi treguar që dimë dhe mund të bëjmë shkolla. Programi jonë është që shkollat të ndahen në dy grupe, shkollat fillore. Në klasa 1 deri në 5 jetë shkollë e veçantë, disa klasa 6 deri në 9 jetë shkolla e veçantë. Në pjesën 6 dhe 9 do të aktivizohet tërkëndshi mësimdhënës prind dhe nxënës mënyrë që të bëhet klasifikimi nxënësve që duhet të shkojnë në shkolla profesionale si edhe në shkolla gjimnazi, pastaj tutje do të vazhdojnë në universitet. Ajo që është e rëndësishme jeta kulturore sportive, po vjen mirë që programet tjera kanë filluar me zonë pjesën e ligës sportive, sepse është një ndër e para që ne kemi futur në programin tonë, sepse duhet formohet gjitha ligat në shkolla edhe të mesme dhe fillore, të krijohet një konkurrencë në sport ku do të futet edhe nota mesatare, por personat që do të jenë pjesë të grupeve, të ekipeve të caktuara, do të futen vetëm ata që kanë notë mesatare të caktuar që do ta realizojnë bashkë me simullanësit. Po këto janë pak a shumë format që ne pretendojmë në Prishtinë të ndërmarrim, që Prishtina të jetë një shembull i arsimit për gjithë qytetet e tjera. Mirë. Po shoh që simpatizantë tre kandidatëve që nuk janë këtu sot po shkruajnë për hapjen e arsimit, po arsimit i thashun opinionet e televizion. Zoti Deri, shkoa juaj. Faleminderit. Arsimi është gjithçka. Nëse e do një shoqëri të shëndosht, duhet ta zhvillosh arsimin. Si pikë e parë në projektin tonë qeverisës është ndërtimi dhe përmirësimi i infrastrukturës shkollore, ndërtimi e objekteve të reja shkollore, heqja e ndrimit të dytë të mësimit dhe zvoglimi i nxënësve në përklasa është do të më bëhet shumë sa më shpejt. Zhvillimi dhe fuqizimi e arsimit profesional. Ne në programin tonë e kemi hapjen në një shkolle të re, e cila do të jetë shkolla për kulturë fizike dhe sport, e cila ka ekzistuar të viteve 1958-62 në Prishtinë, por është mbyll. Ajo shkollë do t'i përgatit kuadrët, të cilat do të shkojnë në Fakultetin e Kulturës Fizike dhe do të jenë shumë të përgatitura në secilin lami të sportit dhe kulturës fizike. Ngritja e kapaciteteve menaxhuese në arsim. Këtë qalojmë në të gjithë. Se është bë departizimi, është bë partizimi në fakt i arsimit. Nuk mund është më konë as kurir i një shkolle nëse nuk i takon asoj partijet të cilën e udhëheq komuna. Nuk ka, ata njerëz nuk kanë aftësi menaxhuese në arsim. Për që ata edhe kena në menaxhimin këtë arsimin e kemi në këtë shkallë të zhvillimit. Sepse i qesëm njerëz partijak e nuk i qesëm njerëz të cilët janë të denjë për menaxhimin e arsimit. Nuk do me thonë që është njëjtë një arsimtar me bo drejtor. Ka dallimi është shumë i madh. Dallimi shumë i madh për me dhonë mësim, për shembull, po thojna biologji ose matematik, po dallimi tjetër është për me mujt me menaxhu një shkollë.
Faleminderit. Di që arsimi është prioritet mbi prioritetit, ishin nga 1 minutë 30 sekonda, por ne e dim që në Prishtinë kemi një problem shumë të madh. Komunikacionin e kemi të stën ngarkuar dhe dorën zemër, kur përfundon orari i punës, shumë prej qytetarëve plotojnë dhe dalin në qytet në makinë për të shkuar në shtëpitë e tyre. Me nga 2 minuta zgjidhja për trafikun dhe parkinget, zoti Qelej. Faleminderit, shpresoj që s'ja kom marrë dikujt programin e tash. Unë e kom vënë prioritetin kryesor, domethënë, në programin tim, çështja e trafikut, sepse është bërë problemi ma ku domethënë është problem që Prishtina është para infarktit dhe nuk është bërë asnjë hap në këtë drejtim. Hapi i parë është që në Kemi autobus të rinj. Po tash kjo është ajo performanca që është bërë, domethënë është injoruar qytetari i Prishtinës, siç po injorohet me mosprezencë, duke na paraqit neve si ignorant me autobus me një spektakël që po na vijnë autobus, ose s'kemi pa asnjëherë autobus. Me që e përmendë autobuset, po ndërlidhëm, trafiku urban është një prej hallkave që zgjidh këtë problem. Kanë mundur të shënjohen të gjitha stacionet, që domethënë ne do t'i shënjojmë gjitha stacionet, do t'i emërtojmë, do t'jetë tabela ku do të flet për cila linje do të kalon aty orarin e duhur, hartën se ku do të çon, bileta integruar. Këto janë probleme reale. Sot e ki lagjën e Velanis, për marr shembull, se pata takimi para 2 ditësh, që sa vite është kjo kërkesë, nuk është shtu një linje atje në për lagjën e Velanis. E ka shumë lagje të tjera, pra nuk është bërë edhe asnjë hap në këtë drejtim. Është unaza brendshme ka të bëjë, do të kthejë një pjesë të Agim Ramadanit dhe Luana Haradinaj, do të kthejë në një drejtimshe, përveç një shëriti ku do të jetë i rezervuar në kajnë e kundërt për trafikun urban, për taksin, për emergjencat. Ndërtimi parkingjeve nëntoksore, parkingjeve në përgjithësi, ku për çka s'është bërë asgjë, të cilat mund bërë me partneritet publiko-privat, po ekziston tani edhe ndërmarrja parking Prishtina, cilën e ka bojkotuar vazhdimisht Shpenda Meti. Përveç tjerash, ne kemi edhe projektin parkingu i Kaltërt, që ka të bëjë me parkingun e banorëve, domethënë për parkingun rezident, dhe do të jetë taksa hyrëse për makinat të cilat futen në qytetin e Prishtinës, të cilat e ngarkojnë tej mase trafikun, dhe ne me këtë taks mendoj që do të rallojmë numrin e makinave këtu, do të mbrojnë ambientin, që makinat janë do të si të më të mëdhajt ambientit të Prishtinës, po ne do t'ju ofrojmë atyre me çmimin e parkingut edhe biletën falas, domethënë për gjithë ditën në qytetin e Prishtinës. Faleminderit, zoti Pacolli. Unë kam një çështje që ndryshe. Largimin e administratës qendrore të Kosovës nga qyteti i Prishtinës. Çdo herë kam thënë dhe qendroj dhe mbroj këtë testimin që ata njerëz vinë me 28.000 makina çdo ditë na futen në qytet. Mire, kjo administrata, zoti Pacolli, me çka do të ndërtohet? Kur zhvendoset një vend tjetër, kush do ta ndërtojë atë? Kjo administrata jon paguan 7.4 milion euro çdo vit për objektet e cilat i shfrytëzojnë me qira. Edhe kur askush nuk e di se kujt janë ato objektet e cilat këta i paguajnë me qira. Ky do të jetë fondi i cili do të ndërton administratën e re të qeverisë së Kosovës, pikërisht në zonën më të bukur të qytetit që është lagja e Veternikut ose Prishtina Re. Kjo është mënyra se si ne duhet të ndërtojmë, me këtë mjetë do të ndërtojmë. Sigurisht. Edhe 28.000 makinat e tyre, ata do të shkojnë me gjithë ato makina jashtë dhe qytetarët e Prishtinës do të kenë hapësirat e lira, do të kenë trotuarat e lira, do të kenë ajrin e pastërt dhe sigurisht në kohët e kësaj ne parashojmë ndërtimin e 6.000 parkingjeve pikërisht aty ku ne pretendojmë edhe dislokimin e Universitetit të Prishtinës, një pjesë të tij jo të gjithën, sigurisht. Dhe në kodrë sana jenë të parapara 6.000 parkingje dhe për këtyre 6.000 parkingje ne pretendojmë që t'i futim në buxhetin e qytetit të Prishtinës mbi afërsisht 5 milion euro çdo vit. Dhe kjo është ajo që ne pretendojmë ndryshe dhe ne pretendojmë që nuk do ta mbushim buxhetin e Prishtinës ose të komunës tonë nga taksat e cilat çdo ditë ju rriten në forma të ndryshme dhe kjo është e vetmja mënyrë. Ne do të tendojmë që parat të qëmë të qytetarët dhe jo nga qytetarët i futin në buxhet dhe nga to mëse 85% shkojnë vetëm për paga dhe menditja, ajo që tha dhe Liraki pak më herët është absurde që shohim në ato planet buxhetore të cilat i shohim se si shpenzohet ajo para. Dhe ne pretendojmë këtu është tjetra që autobuset e cilat ne sot i kemë në shfrytëzim, ata 60 autobuset e cilat janë bëhe më prall me ta, ne do t'i hekim nga shfrytëzimi, ato do shkojnë vetëm për shërbime të trafiku ndërurban, dhe Prishtinës i nevojitet trafiku ekologjik, dhe kjo do të ndodhë brenda 4 viteve të ardhshme. Faleminderit. Na besojmë se qasja e pushteteve, po të themi aktuale, edhe të kalumës, edhe tash aktuale, ka qenë degraduse dhe e ka pa mundësu, themi, ta bëjmë një përmirësim në trafikun urban. Unë një ditë përmena një debat
nëse vazhdohet me këtë trend të planifikimit urban, edhe mobilitetin të cilin ata e parashojnë që ta implementojnë në këto planifikime urbane, ka me qenë pa mundën çdo funksionalizim i trafikut urban. Sot, për shembull, në kodrën e trimave, pothuajse s'ka mundësi me qarkullu autobusat. Rrugicat janë aq të ngushta që s'ka mundësi me funksionue. Domethënë, këta nëse i ju jepet këtyneve dhe një mandat, unë jam i bindun që për 100 vitet e ardhshme, Prishtina nuk ka me pas me bo mundësi me bo plan mobiliteti. Unë një shembull e kam një rrugë është aty afër lagjës teme, e ka fillu njeri objektin me bo, edhe në cep të rrugës e ka vendosur objektin, ndërsa hapësinën që është obliguese në bazë të rregullave me lëshu të lirë, e ka lëshu në mërëndësi të oborrit. Edhe ta shka ka ndodhë, qajo rrugë është e blokume për 100 vite mu funksionalizu, nuk ka mundësi. Na mendojmë që plani mobilitetit duhet paralelisht me shkue me ndryshimin e planeve urbanistike. Pa ndryshim të aty në planeve urbanistike nuk ka mundësi mu rregullu plani mobilitetit. Sa i përket parkingjeve, ne mendojmë se duhet të ketë një decentralizim të hapësirave për parkingje. Është e pa logjikshme që me pretendu që një qendër e madhe e parkingut të të zgjidh problemet. Ai detyrimisht do të decentralizohet, hapësira ka komuna e Prishtinës mjaftueshëm në gjitha lagjet pothuajse që të gjendet hapësina të mjaftueshme për parkingjet. Faleminderit. Zoti Bityçi? Realisht tani për momentin ekziston një plan i mobilitetit që konsideroj që këtë plan duhet ta shtyjmë përpara dhe duhet menaxhohet mirë. Do ishte e mira që ky plan i mobilitetit të ishte bërë shumë më herët para se të blejnë këta autobusat që u bë kjo histori, sepse po ta kishim kriju këtë plan më herët, mundësia e gjetjes se pastaj transporti mund të ishte edhe transport publik edhe transport privat që të zgjidhte problemin e qytetarëve me çështjen e transportit publik, çështjen e transportit urban. Megjithatë, gjendja është aktuale dhe ne duhet të bëjmë të mundshmën që ta spagu të fillohet që të lehtësohet ky trafik. Ne kemi identifikuar 2 pozicione ku mund bëhen nënkalime të cilat do ta lehtësonin sa do gjendjen e rëndë të trafikut. Nënkalimin e parë është tek sheshat e Mjashaj, për rruga që vjen nga Gërmia dhe duhet të sillet rreth komunës, mundet që të bëhet një nënkalim i mirë dhe të kalohet te rruga OQK-s. Ai do të lehtësonte të dyon të rrugës, ngarkesën e madhe që sot është bërë. Po ashtu te rrethi i madh te shkolla mesme mjekësisë, po aty duhet ndërtohet një nënkalim sepse mbikalimi i cili është ndërtuar nuk është shfrytzuar pothuaj asnjëherë nga qytetarët e Prishtinës. Ndërsa në tutje është pikërisht mobiliteti, ku do të jetë një kursi e veçantë për tema autobusat urbana, po edhe për makina tjera të urgjente dhe do ta lehtësonte sa do në pjesën e Prishtinës të vjetër trafikun. Tek pjesa e re duhet kemi kujdes që mos ketë kësi ndërtime çfarë sot i kemi, pra mos kemi në rrugë të ngushta ku është i pamundur që pajtonat të depërtojnë edhe autobusat e të mendoj edhe vetura tjera që janë të rëndësishme se mund të jenë zarfikset e të tjera. Në lagjet e cilat kemi ndërtim të ulët dhe ku rrugët janë të ngushta, patjetër duhet të ndrohet plani i ndërtimit dhe këtu të kalohen ndërtime të larta në mënyrë që të çohet hapësira për ndërtimin e rrugëve me kapacitetet mjaftueshme që mund të zhvillohet një trafik shumë më i lehtë sa që zhvillohet aktualisht. Po ashtu edhe unazat e jashtme, ndërtimi i unazave të jashtme do ta lehtëtonte pak a shumë këtë ngarkesë të madhe trafikit që sot aktualisht ekziston. Faleminderit. Shkoj juaj. Faleminderit. Sa i përket transportit urban, ne kemi një zgjidhje konkrete. Nëse mundet më fokusu kamera, kësha spjegu pak. Kjo është rrethi të shkolla mesme e medicinës, shkojmë nalt, vina të këdhem të semaforat, shkojnë në rrugës Argim Ramadani, vinë dej të komuna, këthejem të komuna këtu, rruga e UQK-s, mande lidhem në rrugën Luan Haradinaj, vim deri të Banka Qendrore e Kosovës, lidhemi nalt deri të rruga Nëna Teres, pastaj Nëna Teres deri bulevari i Dëshmorit deri kthehemi prak te rrethi te shkolla e mesme e medicinës. Këto kanë me qenë 4 korsi, kanë me qenë këto 2 që vinë dhe 2 që shkojnë ato eliminohen, bëhen 4 korsi, një korsi do të shënohet me të verdh, e cila do të jetë korsia në të cilën do të qarkullojnë autobusët, emergjenca dhe taksit, kurse këto 3 tjerat i kena se do të qarkullojnë veturat.
Ne, si pas motit që kanë bo ekspertët të cilët janë alternativ, thonë se pikë të rrethit me bo këtë qark sot i nevojitet 55 dhe 60 minuta. Nëse botën në këto kategorisi botë një drejtimshe e gjithë këtë qark, ose që ne kena qujtë unaza e qendrës, kjo do të botë pikë 14 dhe 16 minuta. Kjo so i përket unazës. Së qendrës. Ne kemi edhe zgjidhje konkrete so i përket vend parkingjeve. Vend parkingjet na mendojmë se problemin kryesor do ta zgjidhim me parkingjet me platformë. Ka lloj-lloj mënyrash, Selimi e din, është mirë informuar për këtë punë. Domethënë kena parkingje me 2 kat. Kjo është me 2 kat. Kena platformë parkingit me 3 kat dhe kena me 10 kat. Njerë kena bisedu me Selimin për këtë punë, po metëm vetëm një ide, s'mujtëm me shku ma lërë. Me që e përmendet, zotin Pacolli? Që 10 kat nuk e di ku këna mi ndërtu, sigurisht në Lakrish dhe dikon. Veç mi ndërtu. Ja, gjojnë në vene, Nikola në sotu. Po, mas mirë të jashtë Prishtinës. Kjo është mënyra se si e shohim se cilin zgjidhen këtij problemi, mirë po në besoj që nuk është kjo ndonjë zgjidhje afatgjate, është vetëm një gjë që ne parashohim se kjo është mënyra që mund edhe mi spostuar në kohëna të caktuara, është një arsye vetëm, mirë po janë 8 kat më duket shumë e lartë. Ne kemi telashe me këto format të tilla të ndërtimit nëpër qytetin tonë, mirë po është vetëm një zgjidhje në toksor është. Se ne kemi hapësirat të pakta në qytetin tonë dhe si të tilla, unë rifat kërkoj ndjes, mirë po nuk është si zgjidhje afatgjate këtë formë të tillë. Vetëm një gjë është në to, ku ne duhet të kemi hapësirat. Kjo Prishtina në këtë kaos, ndërtim mbi ndërtim, besoj që është e pajetueshme, mirë po Prishtina duhet me kohje tjetër dhe kohje ndryshe për të zgjidhur problemet urbane. Do të gjithë flasim për ndërtimet? Me nga 1 minutë që trajtojmë edhe tema tjera. Unë kam thënë vazhdimisht që çësia ndaj ndërtimeve do të jetë këtë ndryshe për kësaj që është bërë deri tash. Deri tash vazhdimisht është folë sikur ka qenë një garë kush ka dhënë leje më pak ndërtimit. Çësia ime do të jetë t'jap leje maksimalisht sa është e mundur. Kuptohet suaza në përputhje me ligjin dhe me kriteret e parapara me ligj dhe me rregullore të tjera. Unë besoj që një qytet matet me atë sa është i ndërtuar dhe jo sa është i pandërtuar. Prandaj unë do të jem shumë i afër, do të kem bashkëpunëtorët kryesor, arkitektët dhe ndërtuesit. Por atë që do të bëjmë do ta shpërndajmë në pjesë të ndryshme të qytetit. Unë e mora shembullin fillim, kodra e trimave për ta zgjidhur kaosin urban zgjidhet vetëm me ndërtim të lartë. Dhe kemi qenë vetëm unë, domethënë si shef i grupit dhe grupi i Partisë Demokratike në Kuvendin Komunal që kemi përkrahur këtë ide, të tjerë kanë qenë kundër. Dhe unë mendoj që vetëm këtë mënyrë zgjidhet kodra e trimave. Po ashtu edhe Ajvalia, e cila ka nevojë të ndërtohet. Nëse njerëzit mundin me ndërtuar me shku me banum fush Kosovë, pse nuk munden në Ajvali ku është një ambient më i mirë, edhe më i qetë, edhe munden me kosto të njëjtë. Pra, kjo mënyra shpërndajes së ndërtimit ka me qenë parimi me cilën do të merrem, edhe do ta aplikojmë i lejen me çka do ta ndalim korrupsionin, sepse do të aplikohet online dhe palët nuk do të kenë kontakt me vetë dhe do të mund të bëhet online tracking për këtë punë. Plani, domethënë harta zonale do të kryhet në vitin e parë, brenda 6 muaj mund të kryhet kjo hartë dhe pastaj mund të rishikohen copzat e kësaj harte. Zoti Pacolli, vizioni i ynë është ndërtimi i Prishtinës elitare. Kam cek shumë herë në për debatet e kaluara që ne parashohim Prishtinën e re në drejtim të atje edhe kur quhet Prishtina e re dhe njerëzit e cilët kanë qeverisë para neve. Mirë po Prishtina elitare do duhet të shtrihet në drejtim të liçenit të Badovcit. Është pjesa më e bukur e Prishtinës dhe pjesa më e mirë dhe më e pastër e qytetit tonë. Andaj do duhet shtrihet Prishtina e re. Ne parashohim vazhdimin e kësaj pjese të ndërtimit deri në fshatin Mramorta quaj ose fshatin Sotes, që është një paralagje Mramorit, dhe dikush mund të thotë po kur do të ndodhte kjo? Unë nuk e shoh Prishtinën brenda mandatit tim, Prishtinën shoh në 50 vitet e ardhshme se ku do duhet të ishte Prishtina dhe kjo është dhe anasjelltas ne do ta futim në një formë brenda edhe parkun e Gërmisë, i cili do të ishte njëri ndër parqet më të mëdha të qytetit. Dhe kjo është mënyra si ne e shohim Prishtinën të re dhe si do të ndërtohet. Aja që tha edhe Liraku që Prishtina nuk duhet të ndërpritet ndërtimet apo të ndalohen lejet ndërtime, por do të ketë ndërtime dhe bëhet thirrje të gjithë ndërtuesve të përgatiten se Prishtina do të jetë kantieri më i madh i ndërtimit në Ballkan. Problemi më i madh sipas Partisë Fjala dhe sipas asaj analizës të cilën e kena bë, ka qenë
përpilimi planeve urbanistike parciale. Në shumicën e rasteve ato janë bërë për interesat të grupeve caktuar shoqërore, edhe ajo e ka bërë një mozaik të mos përputhshëm ndërmjetëve. Për shkak se një lagje e cila ka një distancë prej 10 metrave, në njënën pjesë lejohet për shembull ndërtimi i lartë, në tjetrën pjesë bëhet konservim me disa vlera të cilat nuk ekzistojnë ato. Prandaj ne planifikojmë që spari të ndryshohet komplet plani urbanistik, edhe të jetë një plan urbanistik për gjithë Prishtinën. Edhe aty të ketë mundësi, unë veçanërisht ajo lagja jam ku jetoj unë, është e konservuar me asnjë një parametër qoftë ai historik, kulturor, arkitektonik nuk e përmbush kriterin e konservimit. Edhe këta kanë dhënë asi kritere të cilat e pa mundsojnë një zhvillim normal të një qyteti, një familje, një lagje, një krejtas. Na kena me ndryshu gjithsesi këtë qasje. Ajo çka nuk duhet bëjmë në planin urbanistik, nuk duhet bëjmë atë që është bërë tani në lagjet e reja. Fatkeqësisht lagjet e reja nuk i plotësojnë as kushtet minimale për të bërë një jetë e dinjitetshme të qytetarëve në këto lagje. Andaj këtu duhet kemi kujdes, jo vetëm ne që mund të jemi nesër në qeverisje si kryetarët e një komune, por edhe që edhe asambleja duhet të ketë në vëmendje këtë çështje që mos lejohen ndërtimet e tilla, se plani urbanistik duhet të ndryshojë. Sot na mungojnë jashtëzakonisht shumë hapësirat e gjelbërta, na mungojnë pjesë përcjellëse të infrastrukturës që është tetë e nevojshëm, qoftë për fëmijë, qoftë edhe për vetë të rriturit. Andaj në Prishtinën ku është vetëm një mundësi që tani të bëhet një plan urbanistik shumë më i mirë se sa që kemi aktualisht, duhet i kushtojmë rëndësi të veçantë lënies së hapësirave për gjelbrim, për fusha sportive, për parkingje të ndryshme, dhe të ketë mundësi, po ta kemi vërtet një mundësi për të jetuar në lagje moderne. Kjo që është bërë në lagje të ndërtuara, pothuajse është e pamundur të rikthehet në gjendjen normale për të jetuar. Edhe unë pajtohem se planet rregulluese dhe planet urbane duhet të ndrohen dhe duhet të shkojnë në fokus të zhvillimit të Prishtinës. Alternativa e shë si pikë poshtë reorganizimi sektorit të urbanizmit në komunën e Prishtinës, përmes formimit të funksionalizimit të një zyre të vetme, që bëhet me bashkimin e zyreve të cilat aktualisht janë të dora në komunën e Prishtinës. Me këtë reorganizim i këtij cikli të legalizimit të çdo objekti investiv, përmbyllet një vend gjithsesisht në një adresë, një numër të evidencës administrative për objektin të cilat në fjalë. Thënë shkurt, pra duhet e kem kështu. Në këtë zyre do të mën pjesë urbanistika, inspektimi i ndërtimit dhe atë urbanistik, ndërkohë që inspeksionet tjera besin në drejtorinë e inspeksioneve, kadastrin, pronën dhe infrastrukturën. Domethënë të gjitha do të shtim në një zyre ku investitori do ta ketë vetëm një numër në të cilën e dorëzon landën dhe madje pjesë ajo sillet edhe në fund e merr pronësinë e vet. Kena me folë më shumë edhe për njësitë të cilat njësitë objekte për shembull do dhonë me leje, kurse njësitë nuk janë të legalizuar. Është shumë problem i madh për qytetarët e Prishtinës sot. Një problem tjetër shumë i madh për qytetarët e Prishtinës është, posaçërisht për ata që janë rezidentë dhe çdo ditë frekuentojnë rrugët e Prishtinës, është se rrallë ndonjë muaj ndodh që ndonjë rrugë ose rrugës të mos punohet diçka në të hiqen kubzat, fillohen gypat ndryshëm, bëhet e vështirë një muaj tjetë rahat një rrugë. Si do të bëjmë zgjidhje për këto zë të qira? Më nga një minutë. Besoj që edhe sot në qoftë se kalon për rrugët e Prishtinës e sheh këtë situatë. Unë mendoj që është fatkeqësi që s'është punuar, madje nuk është hap. Po edhe nëse është hap ndonjë kanal ose në punë është zvarrit shumë. E kemi rastin e Korrizit që zgjatit Tejmase sa ka dëmtuar banorin mas pari, po dhe biznesin në atë pjesën e Korrizit, ose rruga Luan Haradina edhe Garibaldi, e cila u stërzgjat punimet. Pra, do më thonë, problemi që s'është punu, gropat në rrugën e Prishtinës janë bërë për ditëshmëri. Tash kanë fillu pak para fushatës që janë mundu me i mbulu, po kjo është këtë. Unë mendoj që qasja që ka pasën përgjithësi, do më thonë, jo vetëm ndërtime, po ka qenë orientume krejt politikisht. Shpenda Meti e ka qeveris nën urnat e partijës vetë, në sekretarëve vetë e ka qeveris krejt komunën. A është vunë shërbim dhe atër kërë ja ka kërku partija me adhoni të ndër dikujt ose me umarë me diçka, aja shto e ka orientu. Merën në moment kur drejtori e merë në pytje Shpenda Metin partij, qëfar mundësie ka pasaj me punu, dhe s'ka pas asfare. Pra ndaj, me qenë ata në pushtet në kuptëm e në këthy në kohën e monizmit që ka qenë për para, dhe nuk është punu asgjë në këtë drejtim. Kjo ka qenë
e ka pa këtë temë sepse për shkak të kësaj qasje ka qenë edhe problemi që janë marrë me punët dhe me hallet e qytetarëve sepse janë marrë me punët e partisë. Mbledhni vetëm këtë ashtu. Dini që ka ndodhur me anulu mbledhjet komunën e Prishtinës për shkak se kanë thënë jemi duke organizuar protesta. Pra domethënë kjo për shkak këtyre qasjeve ne i kemi gropat, nuk ka asnjë lëvizje në zhvillimin e qytetit të Prishtinës. Zgjedhjet këtë situatë besoj e shet çdo ditë në Prishtinë. Unë jo që e shoh çdo ditë, po besoni që qasja ime ka qenë pak më ndryshe edhe në futja në fushat dhe komunikime me qytetarët e saj përmes rrjetit social Viber. Janë të shumta, ka lagje të Prishtinës, është përtej bonarit Hajratit, ashtu quhet ajo zona atje ku kur asnjë transport urban nuk arrin atje. Mos flas tjetër. Amortizim total i infrastrukturës. Kodrën e trimave ne kemi pa ujë. Dikush mendon që ka ujë kodra e trimave. Kodra e trimave nuk ka ujë. Kodra e trimave humb ujë në rrjetin e shpërndarjes. Kodra e trimave nuk ka as ngrohje. Kodra e trimave nuk i ka as kushtet minimale sot për jetë. Nëse dikush mendon që kodrën e trimave ka bërë diçka ose ka investuar, aty nuk ka asnjë kusht minimal për të jetuar sot në atë zonë të qytetit tonë. E ngjashme është edhe Kolovica, e ngjashme është edhe Kalabria, e ngjashme është edhe Hajvalia, e ngjashme është edhe lagja e spitalit. Ne e kemi rrugën Belë se shkojnë sot dhe shohim, ti nuk mund të jetosh aty për kundërmimeve. Ku është problemi? Është mënyra e të ndërtuarit në mënyrë se si nuk do duhet të ndërtohet dhe kursimet e tjera se sigurisht dikush është në far histeniku aty në tenderomaninë e tyre. Zoti Qele tha se sot ka qenë në Mshirë dhe nëse ke qenë atje besoj ke pa këtë fenomen të cilin sapo e thash. Dhe zakonisht punimet po hapen në fillim të vjeshtës kur afrohet dimri dhe nëse hapet një rrugë ajo nuk mbulohet as siç ka qenë. Kjo rrugën e Matiçanit që sa është hap. Aty në Mshirë është problemi tjetër është i kundërmimit të lumit, aty që 2 lumet dhe edhe mati prodhi mati dhe lumi tjetër që vinë, domethënë nuk e ka marrë as mundin me i mbulu ato, ose të rruga B. Është me pa ata si banojnë ata banorë të rruga B. Është pa qëndrueshme aty, pa jetueshme është. Për çështje elementare, ajo është marrë me drona i ka përcjell autobuset dhe nuk është marrë me nevojat elementare të qytetarit. Na nuk presim që komuna ka mujtë me zgjidh gjitha problemet e qytetit. Po spaku elementare në çdasht. Unë vetëm shkurt nëse më lejohet, unë secilin banor që e kam takuar ose shoqat, kërkesat kanë qenë aq reale, aq minimaliste, unë jam habit. Kom prit që kanë me kërku me thonë dojmë gjana të mëdha, gjana që s'mundi përballon. Domethënë kom taku zejtar thonë o një zyre kem pas na e ka marrë, kërkon një zyre. Kom taku shoqatën verbër ka thonë s'po na lojnë me ndërtu objekte me mjetet tonë me donator një shtyps të alfabetit brajtit se kem, shurt me mecet. Të tjerë krejt me këndat që e kom taku kanë kërkesa minimaliste, banorët kërkojnë për shembull fshatrat. Thot unë punoj kamarierm, ka thonë banori i Prugovcit, dhe unë nuk mëj më u kthy në shtëpi se s'kam trafik urban mas orës 8. Se mos me bo deri 12, thot kemi pas premtime. Po flasim për gjana minimaliste të përballueshme për komunën e Prishtinës me i ofru qytetarë këto shërbime. Por prandaj po them, ai ka pas mendën në 500 kontratat mbi vepër që kanë qenë jashtëligjshme, ku janë militantë vetëvendosës nga gjithë Kosova, me cilin i ka harxuar 2.3 milion. Me 2.3 milion krejt këto voglat që i përmenda ishin përmbledh në vit, domethënë po flas, ishin përmbledh edhe kishin tepru mjete për shërbime tjera. Do ta kish tash fjalë zot Çakmak, po ta përfundoj zoti Pacolli argumentin vet me që ishim duke folur për këtë çështje. Unë pra po kthehem te çështja e lagjës Kalabrisë, ajo që tha dhe Lirako është epidemi. Ai lom aty ose ajo prock e cila shpije poshtë është epidemi për ata qytetarë aty. Dhe çdo hedhurin e cila bartet prej lagjës të Matit drejtim. Në atë pjesë po bëhen ndërtime të mëdha zoti Pacolli. Po bëhen ndërtime të mëdha dhe besoni flas në aspektin profesional që janë ndërtimet e cilat nuk do të shkojnë më lart se sa 10 vite që prap do të futen do të rindërtojnë ato objekte. Do të rindërtojnë se janë të paqëndrueshme në aspektin arkitektonik. Nuk posedojnë asnjë kusht minimal për jetë ose asnjë kusht urban nuk i posedojnë ato lagje të tilla. Shkojmë drejtim të lagjës Matini. A ka dikush që më tregon se cila është infrastruktura atyre lagjeve të cilat po ndërtohen të reja? Ti lam lagjet e vjetra, lagjet e reja që po ndërtohen, cilat janë kushtet minimale aty? As qasjet minimale të personave me nevoja të kufizura aty nuk i kanë. Nuk i kanë. Mos flas më për hapësira gjelbrimit, mos flas më për parkingje, mos flas më për shkolla ose zonat e gjelbrimit ose qendra rekreative ose çfarë do të qofshin të tjera. Janë thujase të pabanueshme, do të jenë të pabanueshme. Zoti Çakmak. Jo, vetëm e tregon një
munges absolute të vizionit të qeverisjes edhe të kalume edhe aktuale në lidhje me planifikimet urbane të cilat duhet i kenë. Veç paramendoni element që ju po e potenconi, sot e ndërton rrugën, mas një muje, po shprehna figurativisht, mas një muj dite do të me qenë mi shti do gypa për elektrik, ose për telefoni, ose për diçka. Dhe më thonë, nuk ka pas asë njëherë planifikim pak ma afat gjatë që të dihet se qka duhet, ose si duhet të duket, me qilla elemente duhet të jetë funksionale një lagje. Edhe ajo masaneje prodhon këtë intervenimin pothuajse të përditshëm në gjithë infrastrukturën ekzistuese. Prandaj ai raporti të cilën një herë pa ta përmend me 2016 i cili e prezanton vetëvendosjen edhe LDK-n si mungesë të plotë të vizionit për shkak se punojnë me disa plane strategjike të cilat i përgjigjen viteve të 90-ta. Edhe asnjë element përcjellës i cili e përshkruan saktësisht me kosto, me mënyrën që kanë mu realizu, cilat parametra duhet mi plotësu, edhe masaneje kemë gjendjen kaotike të cilën e kemë, për shkak se ekziston një punim ad hoc për momentin i tekët dikujna për nemën të votës të shkon të ndërtoj një rrugë, edhe të nesër mi duhet të aprish atë të lëshoj kabla elektrike ose diçka. Zoti Bytyçi? Ajo që do ishte pozitive se të flasëm këtu se si do të ndërtonim një kryeqytet dhe mos flasëm për gjëra elementare që akoma mungojnë Prishtinë, vërtet është jo e mirë, është një gjë për të ardhur keq. Vërtet ka lagje që akoma s'ka analizimi, ura të zeza nuk është rregulluar dhe njerëzit do të jetojnë në ato vende. Flasëm për rrugë që nuk janë ndërtuar në Prishtinë, flasëm edhe për hapësira tjera që ndërtohen keq, por gjitha këto që nuk do të ishin, por do të ishin të përfunduar që shmët, dhe për atë arsye dhe ne kemi thujt ku humbur duhet kompenzohet. Edhe ndërtimet ku janë duke ndodhur, pra menaxhimi i këtyre ndërtimeve është jashtë kontrollit. Të themi në një lagje caktuar në Arbriku dhe unë banoj, ndërtohet një ndërtesë një kantierë dhe tërë lagja ndotet nga ndërtimi i një ndërtese, por nuk ka asnjë lloj kujdesi nga komuna, nga inspektorati i komunës që ta kontrollon kompaninë gjatë ndërtimeve që mos lejoj që të ndotet tërë lagja dhe ne për vitet e tëra duhet ta thithëm atë plumër i cili vjen nga një ndërtim i caktuar. Po ashtu këto ndërtimet që hapen dhe mbyllen ose hapen një kohë gjatë, është çështje mos menaxhimit të projekteve, mos futjen e penaltive për shkak të vonesave të mos kryerjes punës në kohë, si dhe prioritetet të cilat duhet kryen paraprakisht. Pas sot pajtohen hapet një rrugë më ndërtu, mas një 2 muaj, 3 muaj hapet më fut ujë apo mund të fut rrymë, pra kemi një koordinim të organizimit të punës. Konsideroj që menaxhimi i komunës në përgjithësi projekteve do ta ndryshonte gjendjen aktuale që qytetarët mos të përballen përdit me këto probleme që sot i hasëm në rrugë. Në këtë çështje që po flasim. Po shikoni, unë e porë ZTC-ka që departizimi do të me bo departizimin e këtë gjitha drejtorive të komunës Prishtinës. Për shkak se i vendosni njerëz për partisë, mandej ata nuk kanë ekspert të vendosë këtu. Ishëm një ditë te lagja e spitalit dhe ai lumë me të vërtet kundërmend të shumë. Po që është më e keqja, kur shkum më poshtë aty ku nalen autobusat për me hyp ajo pjesa nalt, kum po çaq shumë mbeturina të medicinale jam të merru. E këtu na ka lind ideja pas asaj për ndërtimin e incineratorit, i cili është një djegës kontrollues i mbeturinave shtazarake dhe medicinale. Sepse më duket Selimi ka përmend vetëm Graci ka, duhet edhe Prishtina. Duhet edhe Prishtina të ndërtonat për me mujt mi djeg këto të mbeturinet e medicinës edhe shtazore mi djegër. Tash e keni edhe një kolektorin tjetër aty të pjethojna banesat e arabe, pak ma poshtë aty. Kolektori ka dosht të mbaron me një shtator. Ai nuk është ndërtu as 20%. Unë isha para diso dite, aty ishin 2 punëtor. 2 punëtor ishin, mandeja i kundërmimi, vjen asoj pjesë, tash ndërtu edhe pjesa kjo pjesa me 4 kursi të veterikut, tash edhe lumi hinë për fundi, dhe më thonë prapë kundërmimi nuk mirë, dhe më thonë problemi kryesor është të menaxhimi ose të kontrollimi i tenderve.
kjo është një smuj shumë e madhe, jo vetëm në komunën e Prishtinës, po në krejt Kosovën. Nuk ka rëndësia e ka fituar. Ju po thoni kështu, po zoti Ahmeti ka thënë që e kanë hequr tenderomanin, pak të këto ka qenë deklarimet e tij sa herë për këtë mandat. Unë po folim përgjithësi, sepse nëse dikujt jep tenderin, atëherë tender duhet me kontrollu. Tenderomania, sigurisht se s'ka ndërtime. Jo, po duhet të ndërtime në qytet tenderomania sigurisht që apo shoh. Duhet dikush me kontrollu cilësinë e punës të cilat bëhet. Tu s'po bëhet. E keni kurrizë, se s'u ndërtu kurrizë që 3 vjet. E di që ka edhe shumë tema të tjera, por do t'ju japim edhe pak hapësirë që të tregoni se pse duhet votuar juve me nga 1 minutë, zoti Lirak Qelaj, pse duhet qytetarët e Prishtinës ju votojnë juve për të udhëhequr në Prishtinën? Si do duket Prishtina në udhëheqjen tuaj? Vazhdimisht të thëmë që është pika ma e vështirë që të përgjigjëm gjatë këtë fushatës, sepse duhet flasësh për veti edhe mendoj që te kalon ato pikat e modestisë që duhet i ketë një njeri. Megjithatë unë mendoj që programi që kam para vetit, vizioni që kam, njohuritë që kam për qytetin e Prishtinës, unë mendoj që kjo është një prej arsyeve kryesore. Unë mendoj që mënyra se si unë menaxhoj ka të bëjë është edhe më kreative se sa tjerë. Unë e shoh Prishtinën një hap më tutje se sa që është bërë deri tash, e që është trajtuar sikur të ishim në emergjencë, domethënë sikur në atë kohë kur kemi dalë pas luftës. Nëse Tirana, Shkupi kanë mundur ta ndrojnë dukjen, pse nuk mundemi ne ta ndrojmë dukjen? Pse nuk mund të flasim për tema më të avancuara se sa që sot që flasim për çështje minimale, gjithë debati për komunën është fokusuar në Kifle, në Kungja dhe në autobus. Dhe pra guximi për të marrë me tema të mëdha, për ta shndruar Prishtinën në destinacion dhe jo tranzit, kjo është arsyeja se duhet votuar. Sikur të kish pasur Kungja gjithandej bile, po e them kështu figurativisht. Kungja më të këqijën mes njerëzve që i ka vu, po mjekes Jo, unë ishte duke folur për ata të trotuarit. Ai ka vu Kungja mes njerëzve, ka nda mes ata dhe ne, pra ai ka vu Kungja mes njerëzve në Prishtinë, ka nda qytetarë në Prishtinës, kjo është më e dëmshme. Faleminderit, zoti Pacolli. Unë do doja të kthehesha vetëm për një detaj shumë vogël në retroaktive. Dini ju që ne vërshohemi sa herë bjeshi qendra e qytetit na vërshohet neve. Besoni për një gëp ma pak se sa 50 metra gjatësi që duhet të futet në lumin e vellushës dhe kjo mbaron kjo gjë rregullohet. Kemi në lagjen e Kalabrisë e cila fare nuk ka qasje në qytet. Dini këtë fenomen. Ata nuk kanë qasje në qytet e lagje. Ose duhet shkon poshtë te kazema Demja Shari atje, ose duhet të futet në rreth aty dhe të futet në qytet. Është lagje bllokuar totalisht dhe është ndërtimet tuaja se janë të vazhdueshme andej. Pse mua duhet të më votojnë qytetarët e Prishtinës? Unë vizionin tim e kam plasuar në çdo rrjet social të mediave tona, sigurisht që ai vizioni Duket Prishtina si Astana, ka pas shumë Jo, Prishtina ka formën e vet të pamjes, ka mënyrën e vet, ka bukurinë e vet dhe nuk do të ngjan asnjë qyteti. Dhe Prishtina sigurisht do të ketë vizionim më të bukur të saj në çdo qytet ose kryeqytet të rajonit. Dhe sigurisht ne shohim kështu Prishtinën dhe nuk do të ngjan asnjë qyteti apo kryeqyteti, po e ka uniformën e vet të ta ketë. Dhe si të tillë unë besoj që Prishtinën për ta implementuar program Prishtina ka nevojë për menaxher dhe jo për politikan. Faleminderit shumë. Zoti Çakmaku. Po, pse mua besoj që ma së shumë të kisha mi ofru Prishtinës. Për shkak se mirëme me çështje praktike. Ne spari do t'ja ulim tatimin në pronë. A taksën për 10 eurove për regjistrimin e kerëve, dhe ato i garantoj se që ajo shumë ka pengu se është antikushtetuese dhe tanë kohë na ka mundu me disa politika fiskale të cilat me të vërtet na kanë dëmtu shumë. I premtojmë qytetarëve të Prishtinës së vjetër se do t'i lejohet që ta menaxhojnë familjen edhe pronën e vet ashtu siç dojnë ata. Dhe mu votu mua është sikur mi votu 8 kandidatë të tjerë. Për shkak se në asnjë moment nuk ku me hezitue edhe projektin e zotërisë Selimit që me tonë drejtën mu më ka pëlqye për atë qendrën multifunksionale, edhe idenë e Lirakut, edhe idetë e mia dhe gjithë këtyne nuk ku me hezitu në asnjë moment që ti implementojnë në të mirë të qytetarëve. Prandaj besoj që ajo kishte me qenë arsye fortë për mua. Konsideroj se tashme në dialogun që kemi pas me qytetarët, bisedimet me qytetarët e kanë kuptuar që zëri qytetarëve do të jetë zëri jonë. Dhe kjo do jetë arsyeja kryesore që qytetarët do të na besojnë. Kemi sjellë një frymë tjetër, një frymë e cila ka nevojë për bashkëpunim që qyteti i Prishtinës të jetë ndryshe. Ne do të vim ta menaxhojmë Prishtinën, nuk do të vim bëjmë politika të mëdha në komunën e Prishtinës. Komuna e Prishtinës ka nevojë për menaxhim,
ka nevojë për menaxher të mirë, ka nevojë për projekte të mira që Prishtina të jetë një Prishtinë cilët qytetarët e Prishtinës do të kenë dëshirë pse jetojnë dhe pse jo se janë të detyruar të jetojnë. Kemi premtuar një zhvillim të qytetit me projekte të cilët do ta bëjnë krenar qytetin e Prishtinës. Këto konsiderojnë në arsyet kryesore që do të na besojnë votën neve qytetarët në listë qytetore dhe ne do ta çeverisim komunën e Prishtinës. Kishit vendosur që të ishit kandidat për Prishtinën para se të bëshit ministër? Po e kom sqaruar, është një periudhë mbi 3 vjeçare që kemi punuar për Prishtinën dhe normalisht është dashur ta marr këtë garë sepse kemi bërë punë mirë me aktivistët e nismës tonë në Prishtinë. Faleminderit shumë. Pse duhet zoti Rifat Deri të votojnë juve qytetarët e Prishtinës? Pse duhet të votohet Rifat Deri dhe Alternativa, sepse ne si parti politike e kemi të qartë, Prishtina meriton të qeveriset dhe të zhvillohet si kryeqytet. E jo në kurriz të saj të improvizohet, të implementohen projekte të harnuara dhe të qeveriset për interesa partijake apo klanore. Pas 4 viteve, në qeverisjen e Rifat Derit dhe Alternativës, Prishtina do të jetë një rajon me zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, teknologjik, administrativ dhe financiar, në fokus me rritjen e investimeve të huaja në shumë lëmi, por edhe në ruajtjen e vlerave origjinale të kulturës dhe të natyrës. Një rajon i cili do të ofroj shërbime dhe arsim cilësor, mjedis të pastër dhe të shëndetshëm për banorët. Shpesh dëgjojmë se rruga, kanalizimi, uji, ndriçimi anë një votën. Jo, vota nuk jepet për ujë, për kanalizim, për ndriçim, sepse ajo është detyrim. Detyrim i çdo qytetarit të ketë këto senet më elementare të jetës. Edhe nëse ekziston një shtëpi më së largu, duhet i ketë këto. Prandaj qytetarët me 22 tetor ne të mendojnë mirë se kujt japin votën. Besoj se Alternativa do të fiton bashkë me mu Rifat Derin. Faleminderit. Zoti faleminderit që ishe sonte. Zoti Çakmaku faleminderit. Zoti Deri faleminderit. Faleminderit. Jo s'çenka zoti Vllahiu. Snajl Shuçat në kongën e minatorët na lat pik tash. Zoti Patolli faleminderit shumë. Zoti Bitiçi faleminderit shumë. Do doja t'i falenderoja edhe zotin Abrashi dhe zotin Ahmeti, por as ata nuk janë këtu. Nëse muna veç një fjali. Po. Më ju falenderoj që na dhat mua dhe Amis mundësinë të shprehim, të shpalosim programin tonë qeverisë, se na mas pak të kena pas. Neves na kanë thirrë fot televizionit, na kanë injoru, po si duket, unë avnia sot patëm mundësi, faleminderit edhe kolegëve, ka qenë një garë shumë e mirë, shumë e lezetshme. Besoj që do të na mungon kjo mas të hanës. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shikues nderuar, faleminderit edhe juve. Do të ketë pas pak, do të jetë kronika zgjedhore në Radio Televizionin e Kosovës. Informojmë se për këto 30 ditë fushat para zgjedhore në këtë studio janë realizuar 30 debate zgjedhore me rreth 200 kandidat për kryetar komunash dhe secili prej tyre ka pasur kohën të barabartë për ata që kanë dashur që të jenë këtu. Faleminderit, miru pafshim të dielën me emision special para orës 7 mëngjesit deri vonë natën. Miru pafshim.